Jemi rikthyer në studio dhe do të flasim për arsim. Duhet ketë gati 3 javë që ka nisur në fakt viti i ri akademik 2019-2020 edhe të gjithë flasim për kuotat bosh, flasim për degët e preferuara, flasim se kur është luksi më i madh, degët të cilat rrezikohen që të mbyllen, por shumë pak flasim për cilësi në fakt arsimit dhe shumë pak flasim për gjuhën shqipe, se si studentët të cilët nesër do diplomohen nëse din apo jo të flasin dhe të shkruajnë mirë gjuhën shqipe. Në fakt ky është një shqetësim i vazhdueshëm i pedagogëve. Një prej tyre, e cila e ka ngritur disa herë si një tematik, është edhe pedagogja Helena Halilaj. Përshëndetje edhe kënaqësi që je këtë mëngjes me mua, Helena. Shumë kënaqësi edhe që ngre çështje të tilla të cilat në fakt duhet jenë prezente edhe në diskutime të tjera shumë të gjera, se sa thjesht një studio televiziv dhe të ketë edhe një iniciativa konkrete në fakt. Ke kohë që ndjen si shqetësim? Në fakt të gjithë pedagogët e auditoreve jam e bindur në momentin që dëgjojnë jo vetëm këtë emision, por shumë emisione të tjera, se ndoshta ky është një ndër emisionet që flitet për domosdoshmërinë e gjuhës shqipe në universitete. Fakt është një ftesë e hapur e disa pedagogëve, të cilët her pas here ndjejnë si problem. Neve kemi kontaktin e parë, se dikush do thotë në mëngjes tani të trajtohet kjo çështje e gjuhës, ndoshta do ishte në Jo, më mirë ti nisim që mëngjes gjërat. Neve hapim pikërisht, neve hapim syt në mëngjes dhe pa diskutim thjesht tek telefoni kemi një thirrje diçka dhe do lexojmë një status, është minimumi i asaj çfarë bëjmë ne ditë zakonshme. Në momentin e parë kujtohet Volter që thotë, nëse ti nuk lexon një autor të mirë, nuk mëson dhe nuk kultivohesh të lexosh dhe të dish të shkruash. Me thonë, procesi i leximit të një gjëje cilësore të shkruar në gjuhën tënde, sidomos në gjuhën anëtare, është shumë e rëndësishme për të kultivuar edhe në vazhdimsi, një herë si lexues, pastaj nëse je shkrues. A jemi ne shkrues? Pa diskutim, gjithë studentët e ditës së sotme janë shkrues, gjithë njerëzit janë shkrues në formën e tyre. Kemi reagime, kemi opinione, kemi mendime, kemi shkresa të ndryshme zyrtare, kemi edhe tabela në institucione. Her pas here domethënë kemi bërë dhe meme ose kemi edhe në faqe të ndryshme tabela të shkruar gabimisht. A është e nevojshme gjuha shqipe, sepse ne po shkojmë gjithkohës drejt globalizimit, jam dakord, drejt një njësimit të një gjuhe ndërkombëtare siç flitet anglishtja. Por gjuha shqipe është shumë e pasur, shumë e domosdoshme në ditët e sotme. Këtë shkrim fakti kam bërë para shumë kohësh në gazetë, në media. Pati reagime pasi e ngrite për herë të parë si shqetësim? Më pëlqeu shumë që profesori Emil Lavi kishte reaguar direkt dhe nuk kemi një njohje, sepse me profesor të universitetit tek Fakulteti Filologjisë unë kam raporte shumë të mira. Edhe kishte reaguar dhe më pëlqeu dhe thash sa mirë që reagoi profesori dhe pastaj filloi dhe mori një farë. Jo se unë isha startuesja, po ndoshta isha startuesja e vogël, e re, krahasimisht me profesorët dhe më pak e ditur se gjithë profesorët e universitetit atje. Por është një problem i cili nuk na takon vetëm neve pedagogëve të universitetit ose të fakultetit të edukimit ose të fakultetit të gjuhës shqipe etj. U takon gjithë njerëzve që ta dinë gjuhën shqipe. Do thonë herë pas here keni reaguar. Sa poshtë që shkuam me këtë që ta dinë gjuhën shqipe, po ke shumë të drejtë se mjafton të shohësh të hedhësh vetëm një sy rrjeteve sociale. Do thonë, dhe është një gjë që më pëlqen jashtëmase dhe mua sa mirë. Është edhe një zë tjetër. Do thonë gjithë shkrimi tek gazeta, shkrimi i parë që u ribotua herë pas here në gjitha mediat e shkruar, në gjitha portalet, dhe për këtë i falenderoj shumë sepse ky është kontributi i medias, do të thonë, ne ngrem probleme të cilat duhet zgjidhur, jo thjesht i trajtojmë si probleme, dhe kur në fund fare Heidegger ka një shprehje shumë bukur që nuk kemi nevojë të marrim gata, kemi plot profesor këtu, por ka një shprehje të përgjithshme për gjuhën që thotë, gjuha është shumë e rëndësishme që t'ju ja lëm vetëm gjuhëtarëve, se fjala është e para dhe në Bibël dhe fjala është e fundit dhe në jetën e individit apo jo. Do të fjala është ajo infinit, sepse ne shkruajmë dhe mbeten veprat, dhe nëse s'kemi fjalën ne nuk dimë të shkruajmë as historinë, as psikologjinë, as letërsinë, as letër dashurie, as përfundimet amanetet, as testamentet, as gjë. Pra kaq e rëndësishme është fjala dhe kaq e pa rëndësishme është ditën e sotme, duke dhënë rëndësi ndoshta teknologjisë. Ka dhe një gjë, kemi parë dhe emisione të tjera që i bën ju media, që nuk dinë të shkruajnë edhe nuk kanë edhe formën e shkruarit siç duhet të gjuhës ose të drejtë shkrimit. Pa llogarit pastaj për element tjerë gjuhësor që është. Mirë, okay, në rregull. E ndjen shqetësim me studentët, është shqetësim permanent me studentët dhe në kaq vite sa ju keni si pedagogë. Vini re që nga brez në brez përmysohet, e njohin më mirë, e flasin më mirë, e shkruan më mirë gjuhën shqipe apo vjen dhe përkeqësohet?
Studentët ka një tendencë gjithkohës për të duk tek pedagogët duke shprehur disa aftësi ose një ose disa gjuhëve të tjera. Kemi shumë fjalë që i përdorin dhe politikanët dhe analistët dhe në media. Se janë disa fjalë sikur të huazuara që rrinë shumë shtrembur në gjuhën shqipe. Kjo do të thotë që ne mos flasim dhe fjalë tjera të cilat ndoshta janë ndërkombëtarizuar dhe duken sikur janë të tonat ose sikur kemi marrë dhe ne një pjesë të tyre, por ka studentë për shembull që her pas here shkruajnë fjalë të mëdha. Domethënë duan të shpalosin sikur janë të ditur që në vitet e parë, në vitet e dyta, por harrojnë se kanë shenjat e pikësimit minimumit, ose kanë elemente shumë të vegjël që shalojnë aty, lëre tek fjalët e tjera. Në fakt ka një tendencë në rënje të cilësisë së shkrimit të gjuhës shqipe. Prandaj është shumë rëndësishme rikthimi i gjuhës shqipe në universitet. Iniciativa që ju propozoni është rikthimi i gjuhës shqipe tani në universitet. Për të kaluar filtrin, pra për të qenë pjesë e universitetit, maturantët i duhet të bëjnë provimet e maturës. Një ndër provimet e maturës është gjuha shqipe. Mendoni se nuk mjafton? Pra në 9 vite të shkollës 9 vjeçare dhe 3 vite gjimnaz përpara se të shkojnë në universitet, apo aty nuk marrin bazat e duhurat nevojshme? Se më duket shumë e çuditshme që nëse nuk e kanë mësuar për 12 vjet. Shiko, kjo është një ftesë për të përmirësuar. Jam shumë dakord që për nivelin le ta vazhdojnë edhe nivelin master, po. Edhe për ta mbajtur. Është shumë e rëndësishme që përtej mësimit të shumë gjërave, të shumë të rejave që marrin edhe fëmijët dhe nxënësit dhe gjimnazistët dhe pastaj edhe në universitet. Normalisht që ka edhe një periudhë kohe që quhet rezistencë ose përforcim. Ne duam këtë periudhë kohe, pra brenda universiteteve në vit të parë duhet me patjetër një herë të rikthehet gjuha shqipe. Pse është e nevojshme gjuha shqipe? Sepse është, të thash dhe në fillim, gjuha shqipe është e vetmja gjë që neve na shoqëron deri në fund. Pra nëse ka student, ka nxënës, ka në periudhën e gjimnazit që mund ta kalojnë, ndoshta edhe se mësojnë mirë, mund ta harrojnë, mund ta anashkalojnë, do thonë, ndoshta s'kan prirje. Ne jemi koshient që gjithë studentët, gjithë nxënësit thonë, unë nuk kam prirje. Dakord, nuk kam prirje, po një periudhë më përpara, sepse nëse marrim mamat tona, jam e bindur që ata shkruajnë shqip dhe gjuhën shqipe më mirë se sa disa studentë cilët janë brezit tonë. Ne diku e vërej këtë, e vërej sepse kam shumë studente, ndoshta të arsimit fillor, ndoshta të psikologjisë, ndoshta për të mbajtur vendin e punës. Të arsimit fillor që nuk dinë të shkruajnë mirë shqip? Janë të arsimit fillor, janë studentë të cilët janë nga viti i parë deri në vit të tretë, bëjnë arsimin fillor, që do jenë, domethënë, për arsimin fillor, mësuese dhe her pas here ka edhe tek ata deficienca. Përgjithsisht ta mund të jetë edhe mosha të rritura dhe dua dal aty se ka disa gra, të cilat janë zonja dhe mbajnë vendin e punës së tyre në rrethe dhe bëjnë dhe një shkollë ose dhe bëjnë dhe një shkollë të dytë. Se kemi pasur her pas here, do thënë, personi i cili punonte nuk ishte në vendin e duhur, do të thonë, nuk ishte në profesionin e duhur, realiteti shqiptar. Dhe janë shkruajnë më mirë se sa brezi i ri, do të thonë, se sa brezi 18-19 vjeçarëve shkruajnë më mirë ata që janë 40 dhe më shumë vjet. Do të thonë, kanë bërë gjuhën shqipe dhe ata dhe këta. Ata madje kanë një periudhë kohë cilë ndoshta nuk e kanë shkruar dhe aplikuar shumë dhe këta janë të sapo shkputur nga shkolla e mesme dhe kanë. Mendoni se nuk bëhet siç duhet në nivelin e që si duke kushtojnë shumë rëndësi. Ashtu siç kemi edhe sot student, momentin që ti thua fillon ora në auditor dhe mbaron dhe në asnjë moment nuk do prekni telefonin me dorë, atyre duket sikur mbaroi çdo gjë. Domethënë e kanë të pamundur shmangje nga telefoni. Ndoshta teknologjia po ju merr shumë vëmendje, ndoshta edhe të shkruar. Ta kishin shfrytzuar pozitivisht, paktën kishin mësuar kur shkruani një status ta shkruani mirë. Gjithë gjërat do ishte shoqëria pak më e konsoliduar në gjitha format. Më tregu pak reagimin tonë ndërsa korrigjon një test dhe shikon që aty e shkruar në gjuhën shqipe është çalon shumë. Reagimin unë e kam në gjitha formatet, jo vetëm tek studentët, dhe njerëzit të cilët guxon e shkruajnë një mesazh ose një njoftim të caktuar dhe pastaj them të lutem shkruaje siç duhet dhe pastaj mund të flasim për bashkëpunim ose ta japësh këtë njoftim ose këtë ftesë. Do të thotë se ka raste kur çoj ftesë, gjyshe dashur je ftuar në këtë, do bëj këtë. Të lutem më shkruaj edhe një herë ftesën, sot ta rishkruash ftesën dhe pastaj ta shikojmë. Ndërsa për studentët është e tmerrshme, domethënë ka raste nuk e di sepse nuk kemi të drejtë të revoltohemi deri në atë mas, se studenti thotë unë kështu di të shkruaj dhe më vlerësoj, janë të drejta dhe detyrimet që i njoftë universitetet dhe nuk ke të drejtë të më penalizosh publikisht, po themi, ose të më thuash që është kjo. Ne bëjmë një mini test her pas here që bëjmë detyra kurse dhe shikojmë se sa të orientuar janë për strukturën e jashtme dhe të brendshme të një shkrimi, sa dinë, sa informacione kanë marrë dhe kanë ruajtur, se këta i marrin informacionet.
nuk mund të fajsojmë në zyshat e shkollave të mesme të cilat punojnë me shumë përkushtim. Problemi është se këto duket sikur në kujtesën e tyre, në memorien e tyre i kanë për një kohë të caktuar dhe pastaj automatikisht ju fshije. Nuk e di se si ju fshije, thjesht e di që vin me problematika. Ndoshta është edhe mungesa e leximit, sepse në qoftë se do të jenë më në kontakt me librin. Nëse ne lexojmë autor të mirë, ne gjithmonë jemi lexues të mirë dhe bëhemi shkrues dhe më të mirë. Procesi i leximit është interaktiviteti që ti ke në vazhdimsi me të rinë dhe me kujtesën tënde. Pra ke e merr ato çfarë kishe dhe ato çfarë do kesh, e ke gjithkohës në një lëvizje të vazhdueshme. Shumë e rëndësishme leximi sepse mban të karikuar mendjen tënde dhe kujtesën. E aktivizon gjithkohës dhe truri ushqehet duke lexuar, duke vrarë syt, domethënë. Elena, ke disa kohë që e ke hedhur një ide të tillë dhe kam përshtypjen se je përkrahur edhe nga shumë pedagogë të tjerë. Do të ketë ndonjë iniciativë tjetër për ta konkretizuar si nisur? Në fakt ne po mendojmë për të bërë një tryezë bisedimi në universitet, ndoshta në Universitetin e Durrësit ku unë jam aty, ndoshta në një universitet tjetër, për të bërë një bisedë të tillë të mos kemi vetëm pedagog dhe profesionist. Unë nuk kam qenë asnjëherë e parimit gjërat e rëndësishme të thuhen në formë shumë të prerë. Pavarësisht se ne jemi mësuar të na jepin. Do të vi ndryshimi gradualisht. Do të vi pak organike, do të vi pak e përgjithshme, sepse nëse ne nuk marrim dhe gazetarit dhe analistët dhe një mjek i cili është pasionant i gjuhës shqipe. Absolutisht. Kam një shumë mjek të cilët të habisin me formatin e tyre të njohurive mbi letërsinë e gjuhës shqipe. Ka njerëz që duan shumë letërsinë. Dhe në momentin që ata duan letërsinë, pa diskutim e kanë rarë syrin aq shumë duke lexuar dhe pa diskutim që ata shkruajnë më mirë se dikush që ndoshta është i fushës inxhinierike, ekonomike e tjerë. Mirë, kur ta konkretizoni këtë tryezën, do të vish sërish për na do të ftojmë sepse i përgjigjemi ftesës, kështu shpejt për shpejt. Dhe diskutim media është një partner shumë i rëndësishëm për t'i bërë ftesa të tilla njerëzve që të jenë më afër gjuhës edhe vlerave ndoshta të cilat nuk i bëjmë dot dhe një herë, po i kemi dhe do t'i mbajmë. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05. Të uroj një ditë sa më të mbare dhe sa më shumë suksese në iniciativën tuaj.